Nuk e lejuan të kurojnë në Itali, ndëron jetë në spital 3 vjeçari që vuante nga zemra. Ka ndëruar jetë fëmia 3 vjeçar i cili vuante nga një problem në zemër. Ai ishte futur në reanimacion vetëm pak orë më parë. Së fundmi, familjarët e vogëlushit kanë njoftuar se ai ka humbur jetën. Kujtojmë se më herët familjarët kanë rrëfyer se shteti shqiptar nuk i lejon ta dërgojnë prokurim në Itali. Vogëlushi duhet të dërgoj urgjentisht në Itali, pasi kishte nevojë për një transplant. Thank you.